Ka dal. Unë kam thënë gjithmonë turpësh për me vjedh, ose më i bë keq njeriu. Mua turi tani më dha për me ngrën. Dhe të bëftë mirë, se nuk jemi si në shtëpi. Rezistosh ke faj, ja. Dikush ma kupton halin e përgjithshëm. Zonja Vjollca të lumshin duart i keqa të gjitha. Klodi, unë do të lë të jo, po ju donit me bo VIP-in. Jo, ne donit me nit në Karige. Ju vjeve si më në shtëpi. Ju vjeve si më në shtëpi. Vjeve keq, më në shkone atje që më shbërë e kujem.